Së ndryshe pastaj persona që mund të akuzohet. Avokati Dorian Matlia që përfaqësoi disa nga familjarët e viktimave të 21 janarit në gjykatën e Strasburgut, e cila cilësoi ngjarjen si vrasje shtetërore, thotë se predha që goditi Aleksnikën është çelësi për zgjidhjen e çështjes. Predha është pika kyçe e gjithë procesit. Personi i cili është urdhëruar nga garda, nga dikush, kështu që praktikisht aty fillon hetimi, aty zgjidhet lëmshi. Në një intervistë për Report TV, Matlia pranoi se ka persona konkret të dyshuar për vrasjen e pasbardhur të protestuesit nga Lezhë. Dyshime ekzistojnë se nga kush ka dalë, por duhet ta themi në mënyrë të padiskutueshme në gjyq një gjë të tillë. Për këtë, sipas avokatit, rrethi të dyshuarve duhet të ngushtohet, pasi policët nuk kanë pasur armë ditën e ngjarjes. Policia ishte parmatosur, ishte garda armatosur, nuk u gjet një person tjetër në turm që të ketë qelluar dhe predha që ka dalë. Mund mos dihet se nga cila armë ka dalë, por ama dihet që ka dalë nga armët e gardës, sepse është i prerë berete 9 mm-she, e cilat disponohen në atë moment, në atë vend vetëm nga garda. Javën e kaluar ministri Brendshëm tha se dosja e 21 janarit do të rihapet falë ekspertimeve të reja që po zhvillohen për zbardhjen e momenteve që kanë mbetur të pasbardhura.